Shanim Gadritan Hila. Mund të më thoni me çfarë të drejtë në gjithë tunelet e Unazës, ky zotëria gdhen emrin e fisit të tij në një vepër të bërë me paratë e mia? Më shumë ka ura e tunele me emër Salillari, se sa rrugë e sheshe me emër Skënderbeu.